Apeli i posaçëm nuk ka ndryshuar masën e sigurisë për kreun e partisë së Lirisë Ilir Meta dhe as për deputeten Monika Kremadhi. Apeli kalon në fuqi masën e arrestit me burg për Metën dhe masën detyrim paraqitje për Kremadhin. Kjo e fundit pasancës gjyqësore deklaroi për Metjet se akuzat ndaj saj janë të falsifikuara. Të 34 fashikujt që për aq kohë unë isha dje që pash në ato dokumenta rezultojnë falsifikime me keqdashje nga prokuroria në marrëdhënie të çështjes 122. Dua të theksoj që kalkulimet dhe analiza financiare e pa bërë nga SPAK-u rezultonte që të manipuloj ose të falsifikoj me keqdashje deklarimet e pasurisë tona. Gjithashtu Kremadhi zbuloi se nuk do të kandidoj për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, teksa sqaroi edhe një herë marrëdhënien e saj me Metën. Për momentin nuk e kam ndarë mendje, nuk ka se kam ndonjë dëshirë për të kandiduar, por do të bëj çdo gjë që të mos kandidojnë njerëzit e duhur. Pra, njerëzit e paduhur, pra njerëzit e jo, Partinë e Lirisë gjithë opozitës, kam më tani është gjithë opozitë. Marrëdhënia ime bashkëshortore me Ilir Metën kam mbaruar, është nuk ka kthim më mbrapa. E para, e dyta, dua të sqaroj edhe një gjë tjetër që në marrëdhënie me fëmijët, ata janë të rritur tashmë, janë zotë të vetes dhe nuk kanë arsye që të bëjnë ndarje midis nënës dhe babait të tyre, kështu që kjo është një situatë që ata përfshihen si çdo kush tjetër. Avokati Gencu Gjokuta i tha se akuzat janë politike, pra lajmëroi edhe ankimim të vendimit. Kjo është rruga që ne duhet të ndjekim, të shterojmë të gjitha shkallët e gjykimit, edhe pastaj që të shkojmë nëse do të jetë nevoja edhe në gjykatat ndërkombëtare. Vetish presidenti i Republikës Meta ka zgjedhur të bëjë mbrojtjen e tij për 2 orë. Ai ka rënditur të gjitha shkeljet që janë bërë në adresë të tij, si dhe ka mohuar akuzat që janë bërë në lidhje me dosjen Cesdia dhe lobimin e SBA-s. Meta ka thënë se nuk kishte dieni për shpenzimet që ka bërë Monika Kremadhi, bashkëshortja e tij në proces divorci, si dhe e vjera. Ilir Meta u arrestua më 21 tetor të 2024-s.